Aktori Gent Azizi përsëri ka zgjedhur një këngë plot gaz e hare dhe jam e bindur që kur ta dëgjojnë prindët e mi do mallëngjen, sepse është kaq e vjetër sa që do të preken. Megjithatë, fati i Portokallisë është që gjithçka e kalon nëpërmjet së qeshurës. Gent Azizi dhe Kompleksi! E ndjekim! Mirëmbrëma! Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirëmbrëma. Kënga që do kujtojmë sot titullohet Dasëm në fshat. Do thërras menjëherë tre shokët e mi edhe sigurisht edhe D'Artajani me fizarmonikë. Kjo këngë pati shumë jehonë në atë kohë. Tre shokët, tre shokët. Aq shumë jehonë pati kjo këngë në atë kohë, sa dhe dajës tim Bilbilit nga Mallakastra, i mushën mendjen që kjo këngë ishte shkrujt për atë dhe për shumë tjerë si ai që ishin punëtorë të dalluar. I keni parasysh dasmat në fshat në atë kohë bëheshin nëpër oborre shpish, me ato tavolinat e gjata, me ato stolat që përpiqej gjithmonë t'i nguli me gozhdë dhe gozhdët gjithmonë dilnin nga kaq, hardhitë që zbukuroheshin me drita dhe me një tendë fieri. Të lutem maestro, jepi. O tek oborri i fqinjës sonë, o vene vinë krushq e dasmorë, kërcen dajreja e hidhet vallja, që tundin o shamin to djem edhe vajza. Martohet Susja, një traktorist me, dhe mori gjithë fshatin në këtë festë. Më Susja po martohet o me traktorist, gëzoni gjithë fshati socialist. Oh, martohet mësuesja me traktorist, gëzoni gjithë fshati socialist. Pati një debat midis sekretarit të partisë dhe dajës tim, sepse daja im i thoshte, ore unë punoj me autokombajn, ç'ne traktorist këtu. Ai thoshte, po jo mos e kam bërë për shkak të rimës, traktorist, fshati socialist. Dhe ai që insistonte i thoshte, atëherë ta bëjnë, punon Bilbili me autokombajn, gëzon gjithë fshati anembanë. Po sekretari nuk ishte dorë, i tha, nusja që do marrësh ti, ça punon? Kujdestare kopshti, tha. Po ta kemi bërë mësuese në fshat pra. Dhe do bëjmë një këngë enkas për ty, që do kënga do jetë kështu, oj erdhi Bilbili, oj erdhi në lëmë. Aty u mush mendja dhe sa u ul i futet një gozhdë kaq nga stoli dhe çohet për një herë dhe të gjithë kujtuan se filloi dasma. Këngën e përcjellin lart, pylli edhe mali lart, valle se që hedhin thok, gratë edhe burrat tok, po gëzoni gjithë fshati dhe uron në këtë festë. Zakonisht dasmat Mallakastrë, nëse kush është nga jugu i ka parasysh, bëhet gjithmonë një vargu i gjatë, ku kërcen gjithë fshati. Dhe ai që është i fundit, aq i gjatë bëhet vargu sa nuk lëviz fare nga veni e zë gjumi. Por kënga vazhdon me kur dilte nusja, ai që kishte defin apo bënte prrr, se kaq kishte def, fizarmonik, klarinet. Trrr, trrr dhe dilte nusja. Vazhdo maestro. O moj kjo nusja qëndron në krye, o por si hëna që rrin në yje, dhe trimi risa i qesh asaj përball, i rri përball një djalë, o dhe i djalë. O, tashi nuset në fshat, nuk është se ndriçonin si hëna, biles as nuk qeshnin fare nuset në fshat. Lutem, ma bëj çik hënën. Jo, ajo është gjysëm hëne, hëne plot. Okej. Ju të tjerët bëni yjet, yjet. Po si, do dhe eklipsin. Ky është ylli polar, ky tjetri, ylli polar. Ça yjesh, ça hëne. I kthehemi pak vargjeve të këngës. O moj kjo nusja qëndron në krye i rri përballë trimi i saj. Daja im nuk është se ka qenë ai trim i madh. Nuk është se ishte ai trim i madh daja im se kur kthehej nga puna në darkë këndonte Partizani luftë po shkonte se kishte frikë mos e hashin qentë. Pastaj i qesh nuses dhëndri, ngaqë i kishte hy gozhda kaq, i kishte ngel fytyra. Ishte gjithë kohës këtu. Pastaj një djalë, o deli djalë. Me thonë drejtën, daja im ka qenë 1,52 gjatë. Fal se mora me të mira, kaq ka qenë. Aq i shkurtër ishte, sa kur vinte në Tironë, i dukeshin vizat e bardha si shkallë dhe kalonte kështu. Vazhdoj me këngën. Këngën e përcjellin larg, pylli edhe mali larg, Valle nëse që hedhin në tokë, gratë edhe burrat tok, po gëzoni gjithë fshati dhe uron në këtë festë. Si urohej në atë kohë, si urohej nëpër dasma? E lake, e lake, e lake, pupulake, e la lësate, o që boni marake. Stop, stop, stop. Okej, ju po i duartrokisni, po Ty ne i është bo vetë si të ma ndroj gjithmonë kongën. E, jemi, nuk jena në Tironë, është dasëm nga Mallakastra. Të lutem, a bëjë çika të honën? A e fiksu qa ftyre, ja, prej kësaj ftyre ka dalë ajo shpreha, osh me honë të keqe. Natë e mirë, faleminderit. Lake.